Parashikimi i motit në RTSH. Zonja dhe zotëri, mirëmbrëma, mirë se erdhët në përditësimin e kushteve atmosferike duke bërë analizë në shkallë europiane. Shtjella ciklonike vijon ende aktive në mes dhe, e cila po furnizohet nga rryma ajri arktike duke shkaktuar reshje bore deri lartësitë e ulta, ku pritën dhe rënje temperaturave në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin tonë për orë të mbrëmjes, do të kemi vranësira dhe reshje bore mentis të ullët për gjatë virilindjes. Zona perëndimore do të jetë me vranësira dhe kthjellime. Temperaturat regjistruan vlera në zonat malore 1-5 grad, zona qëndrore 6-13 grad, në breg det 8-14 grad. Në Kosovë për ditën e martë, moti do tjetë me vranësira dhe reshje bore. Temperaturat parashikohen minus 6-3 grad në mëngjes, gjatë drekës minus 3-1 grad Celsius. Për 24 orët e ardhshme, në vendin ton, moti do tjetë me reshje të pakta bore në orët e mëngjesit në veri. Gjatë ditës do të kemi kthjellime dhe vranësira. Era do të mbetet verilindje 20 metër për sekondë dhe dallëzim të forcës 5. Temperatura do të jenë me rënje të mëtejshme. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat bashkë ndajemi këtu duke ju uruar natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.